për të ndërtuar një figurë historike dhe për të përshtatur në një libër fëmish është shumë e rëndësishme në radhë të parë shkrimi që ne marim nga autori dhe lexojmë tekstin në përgjithësi. Por për të kapur karakteristikat e një figure historike, në radhë të parë është portreti dhe figura fizike e tij. Por tek Ismail Qemali, përveç se kësaj pjesës së portretit, jam bazuar shumë tek figurat rreth e qarkëti, Isa Boletini, Luigi Gorakuqi që e plotësojnë si figurë Ismail Qemalin. Tek gjithë librat që ne kemi realizuar, unë dhe Sulidi, zakonisht ne prekim më shumë portretin e çdo figure, siç është Eftatashko ose Skënderbeu. Në këtë rast, Ismail Qemali, si gjithë figurat e tjerë, ka mjekrën e bardhë, mustaqet, flokët e bardha, por për ta dhënë më mirë këtë figurë është inteligjenca e tij, sytë e tij mpres, sytë e zi, që flasin me lëvizjet, ja kemi dhënë në këtë libër që është karakteristike e kësaj figure. Dua të shtoj te kjo figurë edhe veshjen e tij, veshjen e zezë, kostumin dhe pallton e madhe të zezë, jakat e mbajtura gjithmonë drejt, papioni ose kollarja që janë karakteristikë ajo bluzja e bardhë, pra veshja është një nga pikat kryesore përveç se portreti të qeshur dhe syve që thash sytë e zi dhe të mprefët. Te ky libër kemi përshtatur më shumë me peisazhet dhe me figurat e tjera rreth Ismail Qemalit dhe lëvizjet që kanë bërë të gjithë ta heroj për të ardhur deri në Vlorë në ngritjen e flamurit. Por nuk është vetëm e kuqja, pra nuk është vetëm ngritja e flamurit, por inteligjenca që i kap të gjithë të figura, pra bashkimi të gjithë figurave, do të thënë grupimi të gjithëve edhe gjatë ecjes deri në momentin e ngritjes së flamurit, por edhe në përtryezat që ata kanë krijuar, qoftë edhe për detajin që kanë që njihet në varkën që janë duke vajtur për në Vlorë, që janë po pra bashk, pra karakteristikë e gjithë këtij libri është vetëm bashkësia, do të thënë të gjithë bashk. Tek librat që ne krijojmë unë e Sulidi, pjesën kryesore të punës, përveç se fillimit që e lexojmë dhe nënvizojmë, pjesën kryesore ose peshën e mban Sulidi me vizatimet, me skicat e tij. Për të thënë pastaj pjesën tjetër që janë ngjyrat që jam unë që krijoj dhe hedh në letër ngjyrat dhe sa më shumë ngjyrë sepse duke njohur dhe botën e fëmijëve, po nuk pati ngjyrë, nuk është e kënaqshme dhe nuk je bukurinë dhe tërheqen nga fëmijët. Pra mundohem që të vë sa më shumë ngjyra të jap shpirtin tim për fëmijët.